Organizata Kombëtare për Dëshmorët e Luftës Nacional Qlirimtare përkujtuan 4 shkurtin e vitit 1944, ku brenda një dite forcat fashiste vran 84 banorë të Tiranës. Detajet në sill Muhamet Veliu. Muhamet, të përshëndes, cili është aktiviteti atëherë? Atëherë, Monika, këta gurë mbrapa meje duken në pamje të parë se janë për të bllokuar futjen e makinave në rrugën pedonale për para se lisë e Partisë Socialiste, por në fakt janë një shenjë përkujtimore e vakët, do të theksoja, e asaj se çfarë ndodhi pikërisht në këtë vënd në 4 shkurt të vitit 1944, ku 84 qytetarë të pafajshëm të Tiranës u ekzekutuan në mënyrë barbare nga forcat fashiste. Si pas historianëve të luftës së dytë botërore, pikërisht kjo masakër e qytetarëve të Tiranës ndodhi falë bashkëpunimit me forcat fashiste të Gjafer Demës. Pak më herët, këtu ishin deputet të Partisë Socialiste, përfaqësues nga Bashkia e Tiranës, si dhe nga shoqata e veteranëve, të cilët e kanë përkujtuar 4 shkurtin duke vendosur këto kurora me lule. Deputeti i Partisë Socialiste, Ervin Bushati, deklaroi se për nder të rënve në këtë vend duhet me patjetër të ngrihet një memorial, dhe kjo është një kërkesë e drejtë prej tij, pasi gjatë gjithë kohës që unë kam qëndruar këtu në pritje të kësaj lidhje direkte, shumë të rinj dhe qytetar kalojnë dhe pyesin se çfarë ka ndodhur, pse janë këto lule. Pra, në këtë vend shpresojmë që përkujtorin në ditën përkujtimore të vitit tjetër të jetë ngritur një memorial në përkujtim të kësaj masakre ndodhur në vitin 1944. Faleminderit Muhamet Veliu për përshkrimin e këtij aktiviteti.